Rilin Dauti, doktor I shkencave politike, vjen sot në studion e emisionit Prizma për të ndarë historinë e tij. Rilin, dhe shumë kënaqësi të kemi sot për herë të parë në emisionin ton për të folur ndoshta gradualisht në rrugtimin tënd jo të thjesht, por shumë të bukur dhe tashmë edhe me këtë titull të rëndësishëm që është doktor I shkencave politike. Kënaqësi të kemi sot pjesë të emisionit ton. Përshëndetje për juve, faleminderit për ftesën, është nder që jam këtu dhe shpresoj që gjërat që do të flasim të jenë një frymëzim për shikuesit. Nuk e dyshoj mas pak, në fakt qëndrimet e tua shumë nga gjërat I ndanë me ndjekësit e tu në rrjetet sociale, I ke ndarë edhe në disa intervista dhe paraqitje tua televizive, por sot për ta bërë pak më ndryshe bisedën, unë dua të të kthej në identitet, në rrënjet e tua, që ta flasim pastaj në copza, ndoshta atë rrugtimin tënd. Dua ta nis nga fëmiria yte Rilind, I sprovuar fizikisht, por që fuqia jote shpirtërore edhe këmbëngulja të ka bërë ky që je ti sot. Më thuaj si e ti fëmirin tënde, cilat janë ato kujtimet nostalgjike, të cilat instinktivisht tani sapo po ta bëj pyetjen të kujtohen, besoj të kthejnë emocionet bukura nga fëmiria jote. Po, fëmiria ime është një fëmiri shumë ndikuar nga rrethanat e asaj kohe. Ishte një kohë kur ishte fillimi I internetit, po ende pa e marrë këtë popularitetit, këtë universalitetin që e ka, dhe portalet ende nuk ishin të shpërndara kaq shumë. Interneti ende ishte kufizor me megabajta, të cilat I ruanim shumë që mos t'i shfrytëzojmë. Dhe në të rrethana, te unë mendoj se kaloi të rol fakti që I mat sillte gazeta të shtypura në shtëpi, çdo 10 gazetën më të fundit, s'paku 2, dhe nga kurioziteti im, para se të shkoj te fundi gazetës që ishin lajmet e kuriozitetet shkencore dhe lajmet e sportit, I kaloj edhe ato lajmet kryesore, lajmet në faqet e para që kanë bënë me politikën. Domethënë që në moshë kaq të hershme ty të ka interesuar, të ka intriguar politika. Pikërisht atëherë. Dhe gradualisht në shkollën fillore dhe të mesme, në lëndën e gjeografisë dhe historisë, kisha më shumë interesim. Dhe pastaj edhe në studimet universitare, vendosa që të studioj politikën nga pikpamje më shkencore. Bukur shumë. E përmendët babin tënd, unë dua ta nis me këtë, meqense ai është edhe doajen I gazetarisë në vendin tonë, sotri I nderuar Daut Dauti. Më thuaj sa ka ndikuar figura e tij në formimin tënd dhe sigurisht ndoshta të përcaktohesh për një studim më të thellë shkencor politik, do thoja, të shkencave politike. Po kur vjen puna te zgjedhja për studimet, drejtëmil nuk është se më kanë bërë ndonjë presion apo sugjerim. Por aty ku I mat ka pasur mendoj unë ndikim është tek shprehia e të shkruarit, sepse ende kur isha fëmijë I mat ishte kolumnist I rregullt në një gazetë më që nuk ekziston, por edhe më vonë, dhe përvoja e tij ka shërbyer edhe për të mësuar disa zanate, disa të shkruarit analizave politike. Gjë që pata filluar ta bëj rregullisht, jo rregullisht, po mjaft shpesh nga viti 2016, ndikuar nga rrethana politike të asaj kohe, dhe për atëherë e zhvillova edhe shprehimet të shkruarit të vonë. Shpesh këto shkrimi ja kam dhënë I mat për të parë nëse mund të jem ndonjë input interesant, ndonjë përmirësim në finesat e gjuhës së shkruar shqipe, e kështu me radhë, kështu që po, I mat ka pasur ndikim. Nuk e vëm në dyshim këtë. Okej, tani dua të ndalem pak të flasim për përvojën tënde në shkollë fillore, në shkollë të mesme, cilat janë ndoshta ato kujtimet më të bukura që ti kujton nga bankat shkollore? Po, nga bankat shkollore,
Ajo që Çfarë të ka bërë ty ndryshe ndoshta me bashkëmoshataret e tu? Thjesht ato janë vitet më të bukura të njeriut, kur ka më shumë optimizëm, më shumë gaz. Kështu që në vetvete ajo është arsyeja pse mund të më kujtohen me nostalgji. Tjetër është kurioziteti im në lëndë të saktuara, jo në të gjitha. Dhe pastaj këto gjëra i diskutoja me arsimtarët dhe profesorët dhe ose vetë ata e vëren interesimin tim dhe inicionin dhe një bisedë. Që këta janë ato që më kujton në këtë drejtim. Bukur, shumë. Në rrugtimin tënd, rilindë pengesat fizike kanë qenë sigurisht prezente. Cilat kanë qenë ato vështirësit më të mëdha me të cilat ti e përballur ndoshta, edhe pse kjo duket qartë që ti ke sfiduar rrethanat e tua, nuk e lejuar që ndoshta pengesat fizike të ta kufizojnë ëndrrën dhe dëshmi janë arritje të cilat ti ke pas vetes. Po, pengesat janë ato që vlejnë për gjithë të tjerët, që kanë vështirësi në mobilitet, mungesa e lifteve, mungesa e rampave, por fatmirësisht në universitetet ku kam qenë, këto pengesa, në universitetin në fakt të vetëm ku kam studiuar, këto nuk kanë qenë ndonjë pengesë serioze, pengesë madhe. Tjetra pengesë ndoshta aftësi daktilografike do t'i kisha përmendur për të shkruar shpejt në tastier, por edhe me këtë kam pasur fat që i kam të kaluar, nuk kanë qenë aq pengesë e madhe, që këta janë ato. Unë e di që babi juaj ju ka qëndru shumë afër, ka qenë vazhdimisht pranë jush, ndoshta për ta lehtësuar pak të çështjen e transportit. Sa ka qenë e rëndësishme mbështetja e tij rilind për ty? Po, ka qenë më rëndësi, sepse transporti publik, në veçantë transporti ndërurban, nuk është shumë i përshtatshëm për personat me aftësi të kufizuara. Dhe në këtë drejtim kam pasur fat që kam pasur timet afër vetes dhe veturën private, gjë që kjo përvojë më dhënë të jem edhe kundër disa trendeve, sepse fjala vjen tash ndryshimet klimatike, shumë njerëz janë kundër veturave private, unë jam kundër asaj, mendoj se vetura private është një lehtësim i madh. Kjo përvojë padyshim nuk ka qenë e lehtë, mirë po fatmirësisht është të kaluar, ja përpjekur që të njëjtën ta kthej në favor tim, për shembull kur e kisha studimet dërdiplomik, kështu shkruaj në to, vosja gjatë çdo ditë me veturë për kur kisha ligjërata dhe udhëtimin 30-40 minuta deri atje e shfrytëzoj të përgatitem për kolokvium ose provime. Pra në këtë kohë ke shfrytëzuar. Po, e shfrytëzoj maksimum. Normal këtu ka pasur një fat tjetër i madh ka qenë edhe që kisha laptopin tim. Dhe ja, ose në fakt edhe në celular ligjërat downloadoja dhe i mësoja disa detaje të pyetjeve të mundshme për kolokviume dhe provime. Mirë, krejt të kushtese pas ke shfrytzuar në mënyrë kualitative. Për të lexuar, për të përgatitur për provim. Një këshill ndaj njerëzve që ta shfrytëzojnë kohën që e kanë maksimum. Tani do ta bëj këtë pyetje për një arsye që ndoshta shikues të cilët mund të jenë edhe mund të ndajnë fatin e njëjtë me ty, thjesht të reflektojnë, të jetë një mesazh i bukur edhe moment të reflektimi. Rilind në jetën tënde gjatë krejt këtij rrugtimi të bukur, të cilin ti po e ndan me ne, ka pasur ndonjë moment dorëzimi apo ndonjë moment dëshpërimi kur ti ndoshta ke dashur që të bësh një hap mbrapa? Dhe çfarë të ka mbajtur të fortë nëse kanë ekzistuar mendime të tilla? Po, jeta është e vështirë për gjithë, është vështirë në mënyra të ndryshme. Dhe normal njerëzit kanë momente pikëllimi, momente
frustracioni. Mirë po, mbase instinkti në gjetesës që e kemi të gjithë, i qënë njerëzit të ringriten nga rëndet e mundshme dhe të vazhdojnë më tej. Kështë ajo që mund të thoja është se jeta është e gjatë dhe ndonjë rrëzim i vogël nuk është fundi. Përpiquni të shihni sepse çdo kush mund të nëse në një aspekt mund të rrëquhesh në diçka tjetër dhe mund prej saj të nxjerrësh përfitime për veten dhe të jesh i dobishëm për të tjerat. Dhe ti e dëshmi e kësaj, që sa po e the. Tani dua të flasim pak për librin tënd, Vizit Kipcit, që është libër fantashkencë. Më thuaj, si lindi ideja për të botuar një libër fantashkencë? A është kjo një mënyrë për të ikur realitetit, apo nga ana tjetër për ta kuptuar më mirë atë? Si e shehti këtë pjesë dhe cili ka qenë inspirimi yt në këtë botim tëndit? Pop kultura, në qanti filmat, serialet dhe librat, shërbejnë për ata që gjithë escapism, pak të ikish nga realiteti jetësor dhe të hish në një univers tjetër. Bëse kjo është ndjenjë e bukur, kemi nevojë her pas here të ikim të realitetit. Tash, nga zhanret e shumëta, nuk e di se si, për zhanri që më shumë ti më pa të bërë i preferuar, ishte fantashkenca. Do shta këtu mund këtë qenë se të një televizion kablovik luan një repriza të serialit të famshëm Star Trek The Next Generation, do shta ajo. Po edhe ka po edhe franshiza tjera dhe në kalimin e kohës pasi u rrita, filluan që edhe vetë më paraqiten frymëzime për të krijuar diçka timën të këtij zhanri. Dhe pasi që e kreva pjesën time të magjistraturës, sepse deri atëherë s'kisha kohë dhe mundësi, idetë që deri atëherë i pata mbledhur në notesën e celularit, duke e pritur datën e mbrojtjes së magjistraturës, tash edhe këtë tash shfrytëzoj në mënyrë racionale dhe nisha të shkruaj tregimet. Ideja fillestare ishte të shkruaj 10, mbase do shta 12, gradualisht më paraqitën ide deri në 18, dhe këto tregime i pata shkruar rreth për diçka një vit ose diçka më shumë se një vit. I pata shkruar edhe në semestrin e parë dhe të dytë edhe të doktoraturës kur ta filluar, sepse në semestrin e parë dhe të dytë ishte me lëndë dhe provime dhe më shumë kisha kohë dhe mundësi. Dhe më kujtohet pikërisht njëri nga profesorët ja dhurova pasi doli nga shtypi. Dhe pikërisht atëherë edhe e botova. Mëtej, por nga semestri i tretë dhe këndej, e parë se doktoratura kërkon tepër shumë angazhim dhe ide tjera që më kanë ardhur, nuk isha më mundësi t'i përkthej në tregim apo diçka tjetër. E qartë. Rilin, sa nga vjetja jote është brenda këtij libri? Sa ka nga imagjinata jote reale apo të copse nga realiteti yt të shkrira në fantashkencë? Po, normal, gjërat që i kalon në jetë me njerëz të ndryshëm mund të shërbejnë si frymëzim për ta fjalëve ndonjë personazh, dhe kur vjen puna te krijimet fiktive, shpesh ndodh dhe fenomeni i personazhit kompozit, do të thonë nga copëzat të ndryshme nga njerëz të vërtet, e bën një personazh të vetëm në libër. Edhe kështu kam vepruar edhe unë. Ndonjëherë ndonjë ngjarje jetësore mund të ketë
shërbyer si frymëzim. Mirë po, gjithsesi, gjithmonë në kuadër të një zhanri që në një farë mënyrë ikë nga realiteti, megjithatë edhe shërben si një mjet i fortë për të treguar realitetin shoqëror dhe për të bërë atë gjuhët social commentary, por meqenëse jam edhe politolog, këtë tregime kam shfrytzuar edhe për mesazhet të ndryshme politike. Nuk e vënë dyshim këtë pjesë. Po për një lexues të thjesht, cili është mesazhi që ti ke dashur ta transmetosh nëpërmjet të këtij libri, themi? Po, tash janë 18 tregime që janë të nën-zhanreve të ndryshme. Është nën-zhanri i udhëtimeve hapësinore, është nën-zhanri i universive paralele, të cilat ato tregime ka mesazhe të ndryshme të cilat lexuesi mendoj se mund të nxjerrë, mirë, por nuk ka një mesazh të vetëm. Okej, e qartë. Tani dua të kalojmë tek një moment shumë i rëndësishëm për cilin ti fole shkurtimisht, por dua të ndalem tani te doktoratura. Çfarë do thot për ty ky moment rilind? Ka qenë gjithmonë ambicjet e tua që të arrije në këtë nivel akademik apo erdhi natyrshëm pastaj? Si arritëm deri tek doktoratura? Po, tash nuk mund të them nëse kam pasur si synim që në fillim fare, mirë po mendoj se një rol me siguri kanë pasur inkurajimet dhe fjalët e mira të shumë profesorëve universitarë dhe profesorëve të shkollës mesme, të cilët më kanë inkurajuar në një farë mënyrë dhe më kanë dhënë si obligim në një farë jo zyrtar, sikur që ja prej me e pritet diçka më shumë. Dhe to dhe nga familjarët e shumë është dalluar xhaxhain botuesi Azam Dauti, që vazhdimisht më ka inkurajuar dhe që filloj studimeve atëherë në semestrin në vitin akademik kur ja fillova. Dhe pastaj edhe vazhdimisht më ka inkurajuar që ja sa më shpejt ta kryej edhe disertacionin, për cilin ishte një ngarkesë shumë e madhe se ç'ma ka marrë mendja. Gjë që më detyroi krijimtarin ta lë anash, leximin për kënaqësi ta lë anash dhe të përkushtohem leximit të punimeve shkencore dhe konsultimin e librave për disertacionin. Pastaj u detyrova të lë dhe të bëj një pauzë gjatë edhe nga publicistika. Dhe normal, kret gjithçka edhe me stuhitë e jetës me të cilat përballet njeriu. Prandaj mbrojtja e disertacionit ishte një lehtësim i madh dhe një triumf personal. Ke zgjedhur si temë Maqedonia konsocialiste, teoria praktika e ardhmja. Një temë specifike. Pse pikërisht? Çfarë të frymëzoi konkretisht dhe cila ishte arsyeja që zgjodhe këtë temë? Po, nuk e di se kur kem shumë kohë në përduar dhe s'ke në një jetë sociale shumë të madhe, kem më shumë mundësi ti përkushton disa pekuliariteteve të vogla shkencore dhe dukuritë të ndryshme që i sheh. Një nga ato është edhe ideja apo përpjekjet për një Maqedoni ndryshe, me rregullim më specifik që e merr parasysh larminë e saj. Duke qenë në gjimnaz, duke qenë jo në gjimnaz, po në gjatë asaj periudhe kur isha në shkollë mesme, më paraqit kurioziteti për idenë e Maqedonisë si Zvicra e Ballkanit dhe
Për atëherë më nisi interesimi për ideologjinë e revolucionarëve Maqedonas. Në kuadrë të shkollës mesme nuk ka njeri mundësi të përkushtohet këtyre gjërave. Pastaj në magjistraturë mora një drejtim tjetër tek diplomacia dhe po ashtu nuk ishte se si të përkushton kësaj teme. Dhe kisha shansë më dha në studimet e doktoratës, kur edhe para se të nisi studimet, në fakt kur aplikon tek fakulteti Gjergjës, aplikon edhe me atë se cilën temë dëshiron që ta kesh si dizertacion. Normal, përpos kësaj studimet e doktoratës kanë edhe obligime tjera të cilat duhet të kryesh para asaj dhe në fund është edhe disertacioni. Dhe fillova të shkruaj dhe rezultati i kësaj është disertacioni që e mbrojta dhe për cilin po ashtu kam marrë shumë fjalë të mira nga anëtarët e komisionit për mbrojtjen e disertacionit. Për mbyllja e doktoraturës, a mund të themi që është një fillim i ri për ty, apo kulmi i përgatitjes tënde profesionale, akademike? Si mund të sqarojmë këtë pjesë? Po është të dyja, është edhe kulmi zyrtar i studimeve të një njeriu. Normal, pastaj mund të jetë ato të quhen postdoctoral studies, ka dhe të tjera. Por kjo është kulmi për shumicën e njerëzve, mendoj se edhe për mua. Tani, normal, përderisa jem marrë me këtë, më kanë ardhur edhe ide të shumta që kanë bërë me krijimtarinë letrare, por jo vetëm, por edhe me publicistikën edhe punimet të mundshme shkencore. Të gjitha këto kryerja e këtyre studimeve është mundësi që tani të përkushtohem këtyre ideve të cilat i kam pasur, të cilat më kanë ardhur deri tani, por s'kam mundur t'i bëj. Megjithatë, mendoj se përpos shfrytëzimit të kohës në mënyrë racionale, është më rëndësi që njeri edhe pak të pushoj dhe mendoj se kam nevojë një për të desha të të pyes, nëse lëm anash gjithë këto impenjime, gjithë këtë punë, Rilin, çfarë të pëlqen të bësh për çefin tënd? Përveç kësaj që zakonisht mendimet e tua, qëndrimet e tua, kritikat i ndan në rrjetet sociale, çfarë bën tjetër për të kënaqur atë Rilindin e mbrëmshëm? Një nga ato është shikimi i filmave, i serialeve dhe videolojat. Në fakt, videolojat nuk i kam dalë ras gjatë shkrimit të disertacionit, sepse përderisa është aq stresuese, kërkon aq shumë mundim, njeriu ka nevojë të bëjë në fakt pauza të vogla. Antistres, pas ka Antistres, dhe megjithëse nuk shqum në lojat që i luaj, nuk jam shumë kompetitiv, se atë që i luaj dhe përderisa loja një fshem themi një 20 minuta, gjysmë ore, e bëja pauzën, i kthesha vort dokumentit që i kisha të hapur, e shkruaj një paragraf dhe i kthesha prapë lojave. Është edhe një këshill rëndësishme që njerëzit të kenë diçka që të bëjnë diçka që e relakson. E bukur shumë. Përmendem fillim gazeta që të kanë intriguar gjithmonë t'i lexoj ato që i ka sjell babi pas pune. Cili është libri i parë, kujtohet ai libri i parë që të ka pëlqyer dhe e ke marrë që ta lexosh? Libra ka shumë. Fillimisht lekturat shkollore, që kishim obligim t'i lexojmë. Por një titull që e ke zgjedhur ti vet? Jashtë lektyrave që na janë. Jashtë lektyrave ishte një ofertë nga një gazetë e kohës, e blen gazetën për 15 denar dhe një libër 100 denar. Dhe kishte libra shumë të popularizuara. Një prej tyre që pa ta bler, nga me vetë dëshirë, ishte Makina e kohës, nga
Herbert George Welesi. Okej. Dhe këtë pa ta lexuar thjesht nga kënaqësia. Pastaj edhe libra të tjerë, por kjo është një nga ato. Okej. Me qenë se përmende dukurit, fenomenet e kësaj shoqërie, unë dua ta nis me të rinjt. Rilend, nga perspektiva jyte, më thuaj, mendon që kanë nevojë të rinjt të angazhohen më shumë në politikë dhe të mos kënaqen ndoshta vetëm duke ndarë qëndrimet apo kritikat e tyre në rrjetet sociale? Po, në një sistem demokratik të rinjt kanë mundësi të shumta për ta shpërë mendimin e tyre dhe për të dhënë mendimin e tyre. Tani ka shumë portale, një blok portalesh që në cilat kanë mundësi të shprehin mendimet e tyre. Kështu po ta bërë edhe unë. Në fillim ashtu ja ta nisur me publikimin e jo komunikativ, jo të rregullta, por thjesht nga dëshira ime në mënyrë ad hoc. Edhe kjo evoloi dhe u zhvillua kjo shprehje e imja. Dhe të njëjtën mendoj se apo diçka të ngjashme mund të bëjnë edhe të rinjt, nëse nuk është domosdo edhe një shkrim i gjatë, për shembull dy faqe, mund edhe ndonjë vështrim më të shkurt ta japin në rrjetin e tyre social, dhe mendoj se ka shumë të rinj që veprojnë kështu. Pastaj idetë që i kanë mund të zhvillojnë në mënyra të ndryshme. Një nga ato është të zhvillojnë si studim në nivelin e masterit sfaku. Dhe pastaj nëse bie në sy për aftësitë e tyre, mund të marrën edhe oferta nga pronarët ose kryeredaktor mediash. E qartë. Ndër të tjerash, në qëndrimet e tua në rrjetet sociale, ti në shumë të në rasteve kritikon edhe shumë devijime shoqërore, do thoja, por ajo që unë kam si përshtypje është që ju dalloni nga shumë të tjerë, sepse nuk qëndroni vetëm këtë kritika, zakonisht jepni ide edhe zgjidhje. Ka momente kur mendoni që nuk ja vlen më të shkruani duke marrë parasysh këtë papërgjegjshmëri shoqërore, do thoja unë, ku shpesh vlerësohet më tepër amballazhi sesa përmbajtja fatkeqësisht. Po, është i kuptueshëm frustracioni me devimet shoqërore, me rrethanat politike të pakëndshme, me dështimet e vendimmarrësve politik. Por njeriu duhet të vazhdojë, nuk duhet të ndalë, duhet të gjej atë se çka nuk shkon, mirë po edhe të jep ide, sepse shumë, në veçantë kur vjen puna tek studimet, me thekse veçantë të konstitucionalizmi, studiuesit shpesh tregojnë se si janë gjërat ose çka nuk shkon, mirë po ndalen tek dhënia e ideve konkrete. Kur kështu është për studiuesit, edhe studiuesit e dalluar, së të shquar të studimeve politike dhe degëve tjera të shkencave shoqërore, edhe më shumë është për njerëz më pak të pajisur me njohuri dhe me vetbesim për dhënë ide konkrete se çka të bëhet më tej. Por problemi është se nga ana tjetër, edhe nëse jep ide, shpesh ose në të shumë në raste ose gjithmonë nuk është se merren parasysh. Ndonjëherë janë edhe rrethana në të cilat janë të vendosur aktorët politik edhe po të duan, nuk është se mund të bëjnë ndonjë ndryshim radikal. Sidoqoftë nuk duhet të inkurajohemi. Bota përparon prej kundërthënies, bota përparon prej debateve dhe bota përparon prej ideve. Që
Gjithsesi duhet të dhënë ide. Tash kur vjen puna tek shkrimet e mia, mendoj se ka dallim rrënjësor tek gjërat që i botoj si statusë dhe gjërat që i botoj si publicistik në portale, në veçanti në një revistë. Ka dallim cilësor dhe ka dallim edhe në tonin që e përdor. Patjetër, besoj ato janë inspirime momentale, do një revolta të momentit. Po edhe është ndjenja e përgjegjësisë ndaj mediumit, ndjenja e përgjegjësisë edhe ndaj lexuesve, sepse mund të kenë audiencë edhe më të madhe edhe më të shquar, dhe prandaj gjë që më detyron që në kolumna ta u lisensin e ironisë dhe sarkazmit që kam në përstatuse. Patjetër. Gjithnjë duke u përpjekur të jem objektiv dhe me shpresë se ajo që them të ketë ndonjë dobi. Rilind, në shoqërinë tonë mendon që kemi më shumë përplasje gjeneratash apo përplasje idesh? Si e sheti? Janë të dyja. Gjenerata e re më shumë mund të jetë në ndikimin e ideve dhe ideologjive të reja. Janë më idealist, janë më gjaknxet, janë më të sinqert. Mendoj se ndryshimi shoqëror dhe politik mund të ndodhë më shpejt. Normal, edhe unë kam kaluar në fazë të tilla. Me kalimin e kohës njeriu maturon, sidoqoftë është me rëndësi të ekzistojë zelli rinor, presioni rinor ndaj më të rriturve, ndaj atyre që kanë pushtetin dhe ndikimin. Gjithsesi ndodhen edhe përplasje të tilla ideologjike, por sidoqoftë mendoj se ka mund të bëhet një modus vivendi e mirë dhe një alancë e mirë midis të rinjve dhe më të moshuarve në dobinë, me qëllim të arritjes ndonjë dobi të përbashkët shoqërore dhe politike. Ne dim se sa e rëndësishme është që të rinjve në çdo vend, jo vetëm në vendin tonë, po sigurisht ne që këtu jetojmë dhe veprojmë, po e përmendim Maqedoninë e Veriut, duhet t'ju servohen figura, sidomos në sferën politike, meqense janë direkt në formimin e një shteti, funksionimin e kështu me radhë. Mendon që vendi ynë ju servon figurat e duhura të rinjve, figura për të ndjekur? Po të shumë të rinj haset një respekt theksuar ndaj kreut të tyre partijak, por kur vjen puna tek gjetja e ndonjë frymëzimi të ndonjë figurë politike, zakonisht kërkohet jashtë Maqedonisë së Veriut dhe jashtë vendbanimeve shqiptare. Sepse janë të zhgënjur me figurat e këtyre politike, por më shumë është edhe zhgënjim që ato figura nuk u kanë mundësuar të sjellin atë prosperitet që e shohin për disa vende tjera. Po mendoj se është me rëndësi të pasurit të një figure politike të cilën e respekton dhe nga cilën mund të frymëzosh. Megjithatë, duhet të jesh më realist, sepse shpesh ato figurat të cilat mund t'i glorifikosh, shpesh edhe mund të zhgënjejnë.
që nevojitet t'jenë më të kujdesshme në këtë drejtim. E qartë. Rilin, në këtë kohë, krizash e luftrash që po ndodhin anë mban botës, zakonisht apo shumë shpesh ndodh që vendet e vogla dhe periferike ta pësojnë vende si ky joni. Mendon që rrezikohemi nga krejt kjo që po ndodh dhe mendon që mund të vijë deri tek një luftë e tretë botërore nga krejt këto luftra e zhvillime në përbotë? Për luftën e tretë botërore është folur prej se ka mbaruar ajo e dyta. Gjithnjë ka pasur momente kur ka menduar se njerëzit do të shpërthej kjo luftë. Në fakt, në temën e maturës, e kam pasur për krizën e raketave të Kubës në vitin 1962. Për cilën është menduar se mund të shpërthejë në luftën e tretë botërore. Kjo fatmirësisht nuk ka ndodhur. Prej atëherë ka pasur edhe shumë momente tjera për cilat njerëzit ka pasur frikë se mos po ndodh. Normal, gjithnjë ekziston ai rrezik. Mirë po njerëzit mendoj se nuk ka nevojë të shqetësohen. Jo vetëm për diçka që është maksimumi asaj pra një luftë botërore, por edhe konflikte më të vogla. Atë punë parasysh është falën politikanëve që i kanë përgjegjësi që t'i mbrojnë interesat e popullit që udhëheqin. Normal, kjo nuk do të thotë që edhe njerëzit e thjesht nuk do të jenë tërësisht të pabrengosur, mirë po përderisa ekziston gjithnjë rrezik, kjo nuk do të thotë as do gjithnjë të jemi të brengosur, jeta vazhdon. Do të jemi të arsyeshëm edhe me shpenzimin e të hollave. I shpenzojmë të hollat një pjesë të vogël e kryqësojmë. Rreziqi do të ekzistojnë gjithmonë. Mirë po jeta vazhdon dhe këtu do ta kenë njerëzit. Në fakt, edhe gjatë luftës së dytë botërore, gjatë asaj që Blici, e kam shumë në çështën e rrjetet sociale shpërndat një farë moto keep calm and carry on. Ajo është nga bombardimi i Londrës në vitin 1940, kur përkundër bombave qeveria i kurajon të njerëzit që të vazhdojnë business as usual, të vazhdojnë me punë, të shkojnë në punë, të shkojnë te berberi, të shkojnë te mjeku, të blejnë qumësh, të blejnë gjësende për shtëpi. Përderisa në rrethana të tilla ka vazhduar jeta, mendoj se mund të vazhdojë edhe në rrethana tona. E qartë. Rilin, me që si jemi ka fundi i bisedës, unë dua të kthehemi aty ku e nisëm, në fëmirinë tënde. Nëse do t'jepej mundësia të ktheheshe edhe një herë 10 vjeçar, çfarë do t'i thoje vetes tënde nga kjo distancë kohore dhe nga krejt kjo që e ke kaluar deri tani, nga përvoja jote si personale ashtu edhe ajo profesionale? Po, e para do të thoja ndoshta ta shijoj më shumë këtë kohë, për shkak se fëmijëria nuk thejt asnjëherë. Njerëzit shpesh janë nostalgjik përkundër faktit se tani rrethanat jetësore kanë shumë më mirë nga pikpamja socio-ekonomike, prapë janë nostalgjik për fëmijërinë dhe rinin. Kjo është e para që ta shijojmë më shumë. Dhe e dyta që nëse je i pakënaqur me disa rrethana, kjo nuk do të thotë se duhesh të pikëllosh, po duhesh të vazhdosh më tej, nëse lezosh duhesh të vazhdosh më tej, që në një aspekt gjërat mund të përkeqësohen, por po edhe mund të bëhen më mirë. Kjo është ajo që do t'ja thëja vetes. Rilin, ishte vërtet shumë kënaqësi që ndave të themi një pjesë nga historia dhe rrugtimi yt. Ishte shumë kënaqësi që ta dëgjonim rrëfimin tënd. Të uroj shëndet dhe uroj të takohemi vetëm në sukseset tua të radhës. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit shumë për ftesën, për inkurajim, për fjalët e mira. Shpresoj. Uroj të kesh kaluar mirë ti, po aq sa kalova unë. Dhe që shikuesit të nxjerrin dobi nga fjalët e thëna dhe të gjejnë frymëzim nga përvoja ime në atë që kanë dëshirë ta bëjnë çfarëdo që të jetë nga ajo që është e mirë për ata dhe për shoqërinë.
Fix, ky është dhe qëllimi i këtij formati televiziv. Faleminderit edhe një herë shumë. Pas kësaj bisede kaq të bukur me Rilindin, është koha që ne të shkëputemi për të ndjekur bllokun e fundit të marketingut dhe sigurisht këtu unë ju përshëndes duke ju falendruar për vëmendjen tuaj, si çdo ditë tjetër edhe sot falenderoj Brendin Mango për veshjet e mia, ndërkaq ne do ritakojmë sërish nesër në terminin e rregullt të orës 16:40. Mirëmbëjtje.